transformimi I Sazanit në një gjevahir të kurorës sa art të turizmit mesdhetar është një ambicie e kahershme. Për hir të vërtetës e kanë pasur edhe qeveritë dhe paraardhës të mitë. Nuk është bërë ende realitet. Më parë ka qenë komplet e pa imagjinueshme që të afroheshin investitorë serioz në Shqipëri për të zhvilluar turizmin në një vend që ishte I damkosur si një vend I të gjitha të këqijave. Sot, Shqipëria është bërë një adres gjithmonë më e kërkuar jo vetëm nga turistët, por edhe nga investitorët. Ne jemi absolutisht të kënaqur që kemi një propozim. Propozimi nuk është ende në procesin e domosdoshëm ku duhet kalojnë disa shkallë, është bërë një aplikim sipas ligjeve në fuqi në agjencinë tonë të investimeve huaja AIDA. Do ta shqyrtojmë edhe nëse projekti përputhet me vizionin tonë dhe me domosdoshmërinë e krijimit të një ekuilibri të domosdoshëm mes zhvillimit dhe mbrojtjes së natyrës duke e kthyer natyrën në asetin kryesor të atij zhvillimi, atëherë do ecim përpara.